Në fakt, mu bë shumë qefi që morëm këtë fitore dhe ekipi reagoi. Sepse nuk që një fitore e thjesht, po themi, në rezultat, nuk që një fitore e that, po themi, ishë një fitore në cilën skuadra të regoj shumë. Të regoj personalitet, të regoj dëshirë, të regoj cilësi në momentet caktuara, të regoj këthjelëci dhe qartësi, që nuk është kolaj dhe nga lojtarë, pa edhe nga stafi, për mënyrën se si u bën ndrimet, kur u bën, pasaj diskutime ka mund të futej më herët, apo më vonë, pa ato nuk do mbarojnë kur. Pra, në kompleksitetin e saj, ke një ndeshje e mirë. Pati suport në publiko, që publiko atje, do më thënë, që e suportoj dhe i diku. Pra, më përqeu e gjithë situata. Me që se pamë dhëmë, nuk e dija u duk në kranë përshikusi, si që edhe letaj me nëmë 10, letaj Eri Berami, që do më thënë, kishe dyshime për prezencën e ati, ose për performancën, se si do performonte në këtë ndeshje, unë kisha fatin që e kisha parë në dy ndeshjet e ti me Empullin në kampionat, në Serina. Dhe e dija që për para që ke një lojtar shumë i rëndësishëm për kualitetin që ka ekipion, ose për atë borshlëg në pozicionin që ka i. Soli personalitet. Dhe mbase, një miku im, se unë isha në koment, dhe mbase 15 minuta, tha që një lojtar i rëndësishëm Shqipëris, dhe mbase disa vitesh neve në shfaqin një lojtar i cili, do thonë, nuk kishim, nuk po e gjenim dot, nuk kishim këtë prerje, këtë cilësi, këtë personalitet, këtë mënyrë loje, do thonë, zonën ku luante, dhe më në fund, na u plotësua një lojtar i cili në base mund të hapi një dorë shumë të madhe, mund të hapi atë që se kemi pasu në gjitho vite. Dhe të gjitha këto, pra, pa futje e këti nga fillimi dhe performanca e mirë e këti, kompaktësia e ekipit, mënyrën se si duruan, putja e brojës, mënyrën se si shnoj broja, loja mire që kiqit dhe lagjit, të cire deri tani nuk shenë dhe në shenja, të mire, po themi, pra dy mesushorë, sepse unë mendoj që neve në sunë deri diku i kemi lojtarë për ta bërë skuadrën, kemi lojtarë të mire dhe në brojtje. Ajo që nga kështë munguar në tani dhe në perspektiv, ishe pikërisht loja në sfush dhe lojtarët në sfush. Pra, performanca i Gjasulës në këtë ndeshje, loja e mirë e Beramit, loja e mirë e Çekiçit dhe e Laçit, e bëjnë që na japin një optimizëm. Na japin optimizëm, po themi, në aspektin edhe imediat, pra edhe në këto kualifikuese, edhe në këto kualifikuese, pra për të përballur me Polonin dhe Hungarin, që mbase nuk ishin ato skuadra që neve pam në Europian, edhe pse Polonia është gënjeu në Europian. Pra na tregojnë që kemi mundësi të bëjmë mirë tani, kemi mundësi të bëjmë mirë edhe në të ardhmen. Po gjithmonë duke të reguar atë, po themi, qetësi dhe racionalitet që të reguar më këtë ndeshje. Sepse ndeshja e Polonin, them drejtën, akoma na del në ëndër. Në vetë në ëndër tezën e Tridicit. Duhet të rrive të kjo dhe... Rrim ke kjo, që përse kjo le plik zime dhe potoj diçka. Do kisha diçka, se do e lidhë dhe ma të ndeshje, se s'ka kuptim të gjukosht të ndeshje, nuk diskutojnë brënda 3 ditësh, nuk kanë distancë madhe.